Për shëndetit ndërruar të leqikues, ja ku jemi sërisht në realitete ekonomike, kësa radhe kemi nderin të jemi në mjediset e punës të Unionit Turistik Shqiptar të mikë pritur nga kretari këti Unioni, Zoti Raman Kasa. Zoti Kasa, falem që na pritët në zyra të të punës. Falem derit, është kënësi gjithmo për si mu, sepse një ndërër ato, të temi miqë që presë gjithmonë me kënesi janë gazetarët, janë mediat, sepse gjithmonë me në gjithru kra për shdo problem që ka turizmi, në cili ka dhe të shumë të problem. Dhe do të vazhdojmë të jemi kra jush, sepse turizmi është industria nëmër një e vëndet, është aseti i pa diskutur shumë. Zëti Kasa, kemi titullura këtë biset, janar mars 2023, pse dy fishojnë turistët nga Azia? Dhe në këtë kuadrë, Shqipëria është vizituar nga mbi një milion të huaj në tre e partë të këti vitit vetëm për muajin mars hyrjet e shtetasve tuaj në vendin tonë ishin rreth 40% më të larta. Ja si rezultati i tillë nuk është vëreretur kaq i lartë më parë. Pse ka ndodhur ky shtim i konsiderueshëm i vizitorëve tuaj në gjykimin tuaj? Shiko, tani ne, do të them, kemi këndvështrime të ndryshme, do nuk ka vetëm nuk e nuk e shohim derë vetëm një këndvështrim. Do të ajo që është e pa diskutueshme është rritja. Pra, rritja e numrit është reale, por qëfar për kjo, kjoj numër, pra, kush është kjoj numër? Pra, këta janë vetëm turist, vinë vetëm për qëllime pushime, e vëthimi, vinë për vizita familjare, janë shtetas shqiptar me pashaportat huja, pra, ne qëtë mo kemi këto në kontestimet tona, në lidhje me këto, por, në fund-funit, duhet jemi real, dhe duhet themi që kjo rritja është realja, dhe me dhëtë, pa më varsisht se qëfar përbërja ka këto tregje dhe këto kjoj numër, në fundë të fundit vinë dhe do haqëjnë sa para në Shqipëri. Tani, a do haqëjnë uh, shteta si Shqiptar, pra, me pasaport huj, pra, me shtetësit huaj, a që para sa haqëjnë një turistë më fil, kjo nuk diskutojnë që a do haqëjnë shumë pak. Dhe, por, e fundit është që dhe më në qëka levisë. Por, kam dhe dhe qëka tjetër, qëtoj, qëtoj me në, në lidhje me këtë kontekst numri i qytetarëve, pra të huaj që kanë hyrë në Shqipëri, pra me pasaporta të huaj, që unë i thëmë pasaporta, është 1.700.000, sa të më por nërko numri i qytetarëve shqiptarë që kanë dalë nga Shqipëria është 1.300.000, sa të më thëmë, që i bi 300.000 persona më shumë. Pra që do të thotë kjo? Do të thotë që sa para kanë hyrë dhe sa para kanë dalë në bilancë, dhe që kanë dalë më shumë para se sa kanë hyrë. Pra për të rëmë sepse në fund vitit, në më thanë, situata dëshavë, situatë Sigurisht. Tendenca e vizitorve të huaj në tërmujojnë e parë shënon një interes të lartë të vizitorve nga Azia. Në dyfishim në raport me një vit më parë. Cilat janë arsyët i këti dyfishimi? Arsyët kërësore është një në fluturime të leo kostë, pra. Vendosa direkt e linjave, cilat akë të implikuar qëmime në të mjëra, unë maj menë që vitë më rëpara, pra dhe dhe, dhe për shkuar në Dubai, dhe duhe një bilet 700 euro, 800 euro, në dolar, se një dolar që në të kohë. Dhe ndërkohë, nësot, këtë të rohet me një bilet vetë jarë, dhe në 200, 200 nësa dolar. Këshu që, kjo është, besoj, nëmër një që, faciliteti pra i, i uhtimit. Sëpse, më përpunit, edhe linja direkte, s'kishte, përveç bilet e shtrejt, dhe të kalimane me transit, pra ishte një strafacim kja është një ndërë Një ndërë e të tjera, dhe më thamë prapë, një arsivet tjetër, por. Arsë Shqipëria, të themi, është bërë pak të rendë, më ka hyrë në atë destinacionet e pa eksplorura. Së më po funit, jërë që të më kërkën destinacionet të treja. Shqipëria dhe ka është në këto, futën në, në këto loj destinacioni, pra futën në këto kategori, dhe jërësit kanë kërësitetin që të vind të për të parë një destinacion të ri. Në që edhe unë kam uhtoj shumë shpesh, dhe në fakt, në ato vende kam qenë 2, 3, 4 herë, në nuk në kam qepë qëkoj du qëkoj të qëkoj të qëkoj tjetër. Kjo është dhe më në arsivet dytë. Arsivet tretë, themi dhe pa, edhe kjo është një ndër arsivet të pa më ushme, është sepse Shqipëria ka pëlluar të rritët e më në si emër. Kjo ka arë si rezultati i një kurbe, e cila ka arë gjithmonë në rritje, qofshim qoftë kjo për marketingu, të cili besoj që marketingu i me madhë është bërë nga vetë ne, përshka këtë numërit turizve si edhe në Shqipëri, cili të, të shpërndan lajmin e mirë, tek shumë mjerë, stafër, mi që tjera tjera, dhe në qopësër në Shqipëri i ka nërë 7 milion, 7.5 milion, normal, ato mund të qenë, në të thonë, lajimin tek 30-20 milion. Që që një ndërë e tjera është edhe oferta e lirë që akoma Shqipëri aplikon kërësuar dhe me vendet rajonit sepse ne akoma jemi më oferta më të lira së vendet e rajonit, me cilën konkurojnë, dhe kemi dhe një avantaj tjetër, në më thonë, për momentin, le temi, kemi dhe këta avantaj, përshka këtë shijis që ofron Shqipëria në kulinari, sepse akoma ne aplikojmë, në më thonë, një, jo të gjitha sortimentet, për pjesa më më dha sortimentet, janë tradicionale shqiptare, dhe gatuan me i farë, në themi, mënyrës tonë tradicionale, e cila është se cili shtetë ka veçatën e ti, dhe Shqipëria është ka të të veçatën e ti, përse për këtë shijes unike që ofra. Edhe pastajt, kemi dhe strukturat akomoduse, cilat njën strukturat treja akomoduse, njën bërë si pas parametra vëllet themi bashkohor, ndryshë nga shumë vende që hotelet kërësore në përqendrat historike, në përqytetet e vjetra historike, cilat janë ndërtesa të epokës dhe nuk preket, të këne janë ndërtesa që janë bërë treja, si pas parametrave, normalisht i kanë kushtet e akomodimit, por aje që vlem për dëshiruar për sajt është ambjeti për rrëtë cili ka problematika që ne kemë në gjithë gjithë. A gjukoni se është një rasi humbur që operatorët tanë turistik nuk mundën të marim pjesë në panajirin ndërkomtar të kantonit në kin, i cili organizohet gjdo vit, dhe po zhvillohet praktikisht këto dit, zotikasa, me 9.000 ekspozuës të rritë dhe mbi 39.000 ekspozuës në internet nga gjashjet vëndet të botës. Të pak të në esotikasa të kishim qenë të praniqëm online për mes internetit, duke par interesimin e lartë për turizm nga vëndet azjatike. Kjo, në zanë që pëtje që ose ajo që shështroni është shumë e drejtë dhe shumë e saktë, por në fakt ne nuk është se kemi humbur vetëm panëgjërin e kinës, kemi orë dhe humbër dhe mjaf panajirë e tjera të rëndësishme, si që është panajirë i Londrës që nuk do të marim pjesë, panajirë i Madridi që është panajirë shumë i madhë, që anë numër më të madhë të... Panajirën e Berlinit e realizuam me shpëzimet tona private, që standa, të turistik, të turistik, edhi, më darën e të stendet, ne operatorët të rësikë, unionit të rësikë, organizuar stendet e ti, ku me një pjesë pesme të turë operatorë të johërë në Shqipëria, pra nuk kemi, që pas pandemis, nuk kemi pas një e cëritë mirë të panajereve, dhe kja është edhe për Dubajnë, i cili ka i numër të madhë, dhe numër i turistëve nga Azia, që vindë në përmjet Dubaj, të kërësishë në përmjet e Miratëve, Katarë dhe vendet veçvillura, sepse vendet tjera tashme dhënë dhe visa për të një Shqipëri, kështu që në këtë mes, besoj që gjdo pa në irë, tim, është shumë i rësishëm, sepse është i pik takimi e bizneseve, ku kanë mundësi të njën nga afer dhe të qofin njën e face to face më dhën, dhe diskutojnë për ofertat, për paketat, por edhe të kërënë bësushmeri ndaj e, partnerit, sepse fundë funit e, nuk është joja online apo joja në mërme telefonit e emailit, si joja balë për batë. Drejt, Spanja ndërku ka konfirmuar shifra më të larta edhe për të, të tremujor, duke unë nisur edhe turizmin e organizuar, që është diçka e rejt, për këtë vënd. Italia ka një rritje të interesit për vizitorët individual. Nga Polonia, vëndi kryesor për turizmin e organizuar të këne, ka një rritje të rezervimeve në raport me kontratat para prake me garanci. Opinionin të u e i ludo? Te e përfëlluar nga e parë, nga të regjus pajol, të regjus pajol është vërtet që si vjetë do të fëlloj të operoj me garanci, kryesisht në gjine lalësit, pra tek Melia, por edhe në disa otele ndurës, tek tropikali, tropicali, tek me lija sotë, si që është brendi. Do të operojme gjashë të pëlluturime qartër në japë, por që i fillon nga një shashori. Për momentit, ta nuk kanë një pëllurie nga Spanja, nërsa turist individual që vinë këta me qantër, që vinë e me shumë. Uh, Italia, në fakt, ka operojme gjithmonë me turizm individual, jo me turizm të organizuar, edhe gjatë pikut, italianet vinë vetë, vinë kërësisht ka deti, vinë nga ajri, vinë me kampra, vinë me rullotë, me makina personale, me motora, me lëjlëj, me mundësish, edhe ka i nëmë shumë të matë kërësisht në pjesën e jugut, në mbritit e jugut. Kërësisht nga vlora dhe në Saranda, se si në më Saranda. Polonia, banë vendin kërësor, vendin numër një në Shqipëri, përsa përket të organizuar, edhe operon me rëth 20 fluturime të qartër një javë. Ka numër më të madhë dhe operon në mënyrë të organizuar me rrë 20 fluturime një javë. Ka vite që operon në Shqipëri dhe mba më në mërën e parë, turistët për lakin shumë dhe shamilës dhe Shqipëris, por edhe të regu qek, me gjithëse me numër më të veqë, ka një flux, ka një numër të madhë, me thënë rrëtë 10 fluturime një javë, Por njërisi kemi bërçan, përsa për përsa përja të organizuar, nga tregu Baltik e cili për kluturat me tre kluturime, në më njënë me kontrata para pra garantuara, pra me komitment, që e të janë para pagura, kemi, e, kishim turizmi, në më thonë, tregu nordik, prej disa vitesh, të, me, me që operon të me garanci, pra, por që si vjetë për fat keqë, do tjetë me allotment, nuk do t'i mungojnë tregut për të tjenë jo me garantuar, pra me premtim, me allotment, për shkak disa pak nëjësive në shërbime dhe pa dërshime dhe infrastrukturës, sepse shkojnë në arbonimi njëra një tjetër. Kështu që kemi një diversitet të treqeve, realisht, por kjo është, po të tujse, brenda është për sezonin veror. Pra, sepse kur plasim për turismin organizuar, i cili uh, operon në mërimet për të me për charter, është në sezonin veror. Ajo që është, le uh, temi, avantaj apo pozitive, është sepse një njemi, ne fillojmë që nga misimajt, dhe përfundojmë në mes të të duke shkuar 5 mujë me turizm të organizuar, pra me qëtërim e qartër. Normalisht nuk fillon fluksi i madhë që në fillim maj dhe pjeset të torit, vindu ku fillon më pak dhe reduktohet nga fundi, por kja është periode operimit aktualisht me për të saj përket të turizmit të organizuar. Për të disa pak në esi të turistve nordik, që kuptohet ndoshtë në janë ndër ata më kërkuesit në planet, në lidhje me standardet dhe shërbimit. Në gjukimin tuaj, këto vitet dhe fundit, standardet dhe shërbimit në të gjitha si destinacionat të në turistike, zëtë i kasa, janë përmisuar? Këja është pak e përshtirë të them, Unë mendoj se nuk janë përmisuar ndoshta ne ishe më mirë në vitin 2019, ku këshim kryuar një kontingent më të madhë të stafit specializuar, e cili për, për shkak të pandemis, filloj të të marrë të redim të paditur, pa një pjesë më të larguan nga puna për mos mësi, për mësi financiare, pra, pos, një pjesë shkuan, më thonë, për shkak pra të largin nga puna, shkuan në për punrat tjera, më thënë, duke u larguar nga sektorit turizmit, një pjesë shkuen e shtetit, dhe në fakt ne jemi në një kriz, le themi, për staf në përgjësi, për staf të kvalifikuar në veç ati, por në qopë se dhe referohemi an, atyre të dhëna për që ne kemi, turizmi kërkon në rrëthi 100.000 vend të punë e këtë vit, direkt në indirekt, dhe ne në mungojnë nga ti rrëth 30.000 jërës dhe më thonë direkt në indirekt, kur staf të kualifikuar dhe staf të pa kualifikuar, staf thjesht. jeshtë. Përsa e përket stafit kualifikuar, është akoma më problem, sepse shumë nga bizeset përsa e përket stafit të jeshtë, pra sanitare, ndimës kamarjera, ndimës rëngjera, tjerë, tjerë, po i marrin nga vendet azjatike, sepse për fatë mirë, Lindja nuk për nësijel vetëm turisë, për nësijel dhe punojës, kështu që të, të të këtë lojtë zgjidhe pra atë, sepse si alternativë të mundshme, të vetme, por për staf të kualifikuar, pasaj, e, është ka më shumë vëshësi, sepse të gjithë kërkojnë dhe shtetet të ndryshme, më të fëqishme ekonomikisht se ne, ofrojnë facilitetet shumët më dha dhe i të reqin në vetë tyre. Uh, Pyte e fundit, një prognoz të anjë lutëm, zëtë kasa, lidhur me parashikim pra për sezonin turistik veror që ju e thatë me të drejtë dhe ne dim të gjithë është kërësori për vitin 2023. Tani, këtu do të prapë kemi dy këndë vështrimi, dhe më thonë, duhet, ose duhet të tecim me dy mendimin me dhe më thonë, me dy loj kategori turizmi. Njëra është pra turizmi organizuar, i cili është i turizmi që ka rritje, sepse ne këta e, e, e shikojmë konkretisht në përmjet kontratave garantura të cilat partnerët e huaj e, i kanë kontraktuar këto dhoma, kanë kontraktuar mjetet e, dhe thon, e uhtimit që janë fluturime qartër, dhe për fatë mirë janë e, shumë të avancuar dhe kanë e zëruar, zauruar gati 80% kapaciteteve të kontraktuarë. Ndo shta kjo edhe për arsujet që unë të përmenda për që cilat janë arsujet pëse turistit të uaj vinë Shqipëri. Kurse përsa i përket turizmit individual, pra, turizmit sporadik, i cili fakt është pjesa më e madhe e tortës, pra, ka pra 90% të këti numri, nga informacioni që këm në për me strukturat akomoduse, pra, me hotelit, cilat ata janë ato, le themi që na japin informacionin më të sakt, sepse shikojnë e curin e rezervimeve, janë rezervime që vinë nga mënyrat dryshme, vinë nga booking, vinë në përmetim mailit, telefonit, e tjera, et tjera, në bremë të faqeve online që ofrojnë hotelit e tyre, ka dhe këtu një rritje, deri tashme, por nuk do të, nuk jem, nuk jem në gjendje të themë se sa do jetë kja rritje. Pra në qofë se për turisme organizuar, unë e themë e kompetencë, rritja është 30-35%, pra për këtë sezon që do vi, që të më këtë asë për sezonin, një për vidin, për turisme organizuar, nuk jem gjendje të themë, por nga jo e sa unë kam informacion, me ndojë që mund të jetë 10-15% një rritje. E sigur të është që kemi do të kemi një sezon shumë më të mjështë sa vitin e kaluar. Dhe është pikër i sezonit turistik, a që bën diferencen, e atë, asaj që unë që ka thash pëllim, të situacionit të ekonomik, pra të parave që ngelin dhe të parave që dalin. Për shkak të këti në umrit ma, të i fluksi, që sjellë sezonit veror, në fund të vitit, ngelin në Shqipëri, në më dhënë, një shifër e konsiderushme, parash që generojnë ekonomin shqiptare dhe një ndim ose tardur për ekonominë e vendit dhe për miqenin e qytetarve shqiptare. Së të të kasa falemdejt që në mikë dhe për këtë intervjist, duke uruar edhe ultim të mbarë se jeni për një ultim pune, pikërish për të marë sa më shumë vizitorës të huaj në vëndin tonë. Shumë falemdejt dhe jurojve falem të më suksesa dhe ishte këtë nësi. Falemdejt, zë të ndërruar të leshikues, ju parëndejt i në ndogjët dhe miru pashim në takimet e ashë.